Mustafa Nano rikthehet pas 2 vitesh me one man show në Radhës me stand-up komedin Dielli lind andej nga Perëndon në skenën e Teatrit Eksperimental. Mua në shoqërie shqiptare, së cilës unë i përkas, së cilës ne i përkasim, më ngacmon në vijimësi, më ngacmon në çdo ditë. Nuk ka ditë mos ndodhë diçka përballë së cilës unë them, oh, jo, kjo s'duhet ndodhë, apo jo, nuk ka kuptim në këtë vend të ndodhi kjo. Edhe në këtë shfaqje këtë bëj, përpiqem të përqesh disa vese tona dhe përpiqem që shoqërinë shqiptare ta bëj përballë një shoqërie perëndimore. Thanë gjuhën daneze, ja kune gadlidi, që ka kuptimin pëlqeu shumë. Nano, si autori dhe interpretuesi skenik i monologut, flet për titullin e veprës së tij, ku në bazë ka sjelljen tipike shqiptare në krahasim me vendet e perëndimit. Unë kam perifrazuar Dielli lidhën ndaj nga perëndon, siç e perifrazojnë të gjithë. Ka disa tipare që shquajnë që larg, edhe të huaj, sidomos i vënë re që larg, edhe janë tipare nëpërmjet të cilave edhe ne edhe identifikohemi, siç janë qasja e dhunshme, siç janë, siç është qasja patriarkale, mizoginia. Pra ka duguri të tilla që këtu janë më të theksuar. Mustafa Nano shprehet se shpesh keq kuptohet nga publiku me veprat apo shkrimet e tij, madje deri në urrejtje. Megjithatë, loja që ai vendos në skenë ka efekt special për publikun. Edhe në këtë show, unë lë sër pas here me anekdota të jetës me gjëra që mua më kanë ndodhur dhe janë gjëra që i ndodhin çdo njeriu. Kto janë ato dhe i tregoj për të thënë çfarë shoqërie jemi, pjesë e cilës edhe unë jam. Kështu që luaj, e pastaj lojë me veten ka dhe një efekt magjik të shikuesit. Ka shumë njerëz që mua më marrin për atë që nuk jam. Më duan, më të shmojnë për atë që nuk jam, ma dhe më urrejnë për atë që nuk jam. Është një keq kuptim që mua më bezdis dhe unë një pjesë të show, të këti show, unë merem në mënyrë të posaqme me këtë dukuri. Stand-up komedia Dielli lind andej nga Perëndon do të shfaqet në Teatrin Eksperimental Kujtim Spahivogli këtë fundjavë në datat 15, 16 dhe 17 tetor në orën 19:00.